Telishikues të nderuar, mirëmbrëma në studion e portalit Preshev.com. Sonte i ftuar është kryeshefi i administratës komunale në Preshev, Agim Ymeri. Fillimisht, kryeshef, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në studion e portalit Preshev.com. Mirëmbrëma, mirë se gjeta dhe ju. Me që jemi në muajin dhjetor, këtij viti kalendarik, çfarë ishte viti 2018 për administratën komunale në Preshev? Fillimisht edhe njerë një falenderim i posaçëm për stafin e juaj, për ftesën që më keni bërë. Ndërsa sa i përket pyetjes suaj, mund të themi se viti 2018 mund të themi se ka qenë një vit i vështirë, mirë po përfundimisht si rekapitulim duhet themi se ka qenë edhe një vit i suksesshëm. Këte kur e them, unë bazohen në të dhënat apo faktet të cilat në ka ndodhen brenda këti viti. Për shkak të mungesës kuadrave, si që dinë edhe teleshikuesit, po edhe ju me siguri jeni të njoftuar të gjithë se e kemi që nga viti 2015 ndalesën e qeverisë, të cilën nuk kemi të drejtë të punsuar, të punsojmë punëtorë të ri pa pëlqimin e komisionit përkatës i cili është në kuadrë të Ministrisë Pushtetit Lokal. Mirë po, me gjithate, ne po mundohemi, edhe pak këto di që nga kanë vetë në këtë fund vetë që t'ja dalim dhe t'jemi të sukseshëm. Potencuat se viti 2018 ishte i sukseshëm, por edhe jo i letë. Në qëfar mund krenohet administrata komunale për këtë vetë? Po, unë po mundohem kështu njërë kronologjike të paraqes kështu një pun të administratës. Do thotë që në fillim vitit, do thotë të kemi pasën zgjedhjet e pushtetit lokal, do thotë zgjedhjet lokale. Një numër e kemi të vogël në shërbimin e zhvillimit të listave zgjedhore, duke pas parasysh se aty ka pasën rregullime të mëdha rreth emrave, mbi emrave, vendvotimet dhe me vërejtjet të cilat e kemi pas nga inspektorët përkatës, jemi mundu që të evitojmë ato gabime, do thotë. Por, nuk mund të themi se 100% janë përmisuan, mirë po, me siguri se numri i madhë i atyre të cilët me vetë iniciativën e votuzve të cilët i kam ditën se kanë qenë gabimisht të regjistruar me gabimin e emër apo mbi emër apo dhe vend votime, se kemi pas rastet të ndryshme të cilët shembol po e marë ka qenë në njësi numër 8, mirë po në listë zgjedhore ka qenë në listën në njësi numër 2 apo 1 shembol. Prandaj, të gjithë ata të cilët janë paraqitur, se ka pasën gabime të gjithaj i kemi evitu. Pastaj, për posë zgjedheve, na shumë friki patëm edhe zgjedhet për këshilla nacionale. Do thot, të njëjtat, këtu kanë qenën edhe shumë më të mdoja, do thot, problematika. Sepse, këto janë edhe quhen listat të veçanta për këshilla nacionale. Do thot, këtu vetëm se ata të cilët janë paraqit, jo si kur të listat e përgjithshme, ku me ligj jemi të obligum ata që i mushin 18 vite dhe duhet të regjistruan. Ndërsa këtu, pa tjetër, pala është dashtë vetë me ardhen, me dokumentacion për katës për të mund më regjistru. Për pos këtënve, kemi edhe pun të tjera, do thot, në përdrejtëratet të tjera, mungesa e punëtorve të cilët kanë shku në pension, apo edhe ata të cilët kanë ndru jetë. Mirë po, kemi edhe prej atyre të cilët vullnetarisht ekonomin e punës për një vend jetër kanë gjetë më mirë. Prandaj, vetë mungesa e atyre është dashë që një angazhim shtes i punëtorve të cilët janë të caktuar për atë vend punë atje, për të ambëllu atë vend punë. Prandaj, këto në bëjnë që të thejmë se me të vërtet mund të quim si vit i sukseshëm. Si kanë funksionu në përgjithsi drejtoratet gjatë kësaj kohë, për kundër asaj mungesës kuadrove, si kanë funksionu në përgjithsi se i përket edhe dhe njësë dokumentacioneve, grumbullimit, të takseve, në përgjithsi qëfar ishte viti 2018? Një qartësim, unë do të kisha bërë këto se ne si staf, do thotë unë në postën e kryeshefit, për çdo të hane të që e kështu se e kemi si shprehi po regull, është ajo do thot që i mbajmë mbledhjet e regull të do thot me stafin e drejtorateve. Prandaj, për të gjitha problematikat të cilat janë brenda një drejtorati, i diskutojmë dhe që shemë të evitohen me njerë, në qofë se ka nevoj për ndë një punëtor shtes, do thot prej një vendi në vendin tjetër, do thot
që të plotësohen të mos ndihet mungesa e një punëtori i cili shemull siç e ceka në pension apo raste të ndryshme atje. Dhe besoj se edhe qytetarët janë të vetëdijshëm se për pajisjen me dokumentacione po saqërisht ja vlen ta cekim shërbimi i oficiarisë. Është efikas që do thotë pala si pal, por derisa e bën pagesën e taksës atje, vetëm se mund të pajiset edhe me dokumentacionin për të cilin ka nevojë. Për posa saj, mund të them se edhe shërbimet e tjera, e fundit ishte sot takimi që patëm, prandaj këtë po e them se si rekapitulim i këti viti është se përqindja e mbledhjes së taksave, do thot shumë dalon nga vitet e tjera. Pozitivisht e kom fjallën. Është në rritje? Në rritje, po, do thot me përqindje nuk mund të them se sa këtësa, mirë po, sot do më thonë dhe shënimet e fundi që i kam nga dita e sotit, do thot prej drejtorateve se numri është shumë i madhë i taksave të mbledhura brenda këti viti. Të flasim pak për sistematizimin e vendeve të punës në kuadrë të administratës. Ai është një akt i brendshëm të cilën e përponon, do thotë, kryeshefi, por ka pas brenda vitit edhe plotësim ndryshim të rregullores mbi sistematizimin e vendeve të punës, të cilën pëlqim e jep Këshilli Komunal. Vlen ta cekë këtu se ne nga viti i kalum, do thotë, i kemi pas 98 punëtor, mirë po unë mund të quaj se i suksesshëm edhe në këtë kontekst, kështu sepse brenda këtij viti i kemi edhe 6 punëtor që i kemi marrë pëlqim, do thotë, prej ministrisë. Dy janë ata me aftësi pak si me të kufizuar e quhen ashtu, ato i kemi marrë me konkurs intern, forma e marrjes aty në punëtorve është më ndryshe pak nga këto të tjerat, ndërsa edhe 4 do thotë i kemi punëtor në kohë pa caktuar që i kemi marrë. Për pas atyre i kemi edhe 5 praktikant, do thotë, që mund të aqujë si sukses, sepse unë për gjithdo muaj, në fillim të muajet, deri me 5 muajt vijus, boj kërkes në komisionin për marjen e pëlqimeve për pëntor të ri. Do thot, brenda këti viti i kemi 6 pëntor të ri, me kotë pasaktume, dërsa edhe 5 si praktikant. Pra ndaj, do thot, ajo mungesa nga vitet e kalume është në bolu sa do këdo pak. Deshta të them se, numri i përgjithshëm i të punësuarve në kohë të pasaktuar në administratën komunale është 104 punëtor. Faktikisht ne tash i kemi 103 se indjeri një kolegi juni që ndroj jetë javën e kaluar, faktikisht ne tash jemi 103. Prej tyre, janë të kategorizumë ata në bastë të titujve që i kanë, bastë të profesioneve, kualifikimeve, ndërsa ligji në mundëson edhe që në kuadër të punësuarve 10% nga numëri për që nënkuptan që edhe 10 i kemi me kohë të caktuar. Ajo mungesa e punëtorve në kohë të caktuar, jemi mundu që të plotësojmë me këto kuadrat të cilat i marrim me kohë të caktuar. Sa janë të kompletuara drejtoratet me kuadro profesionale? Po mund të them se përgjithsisht janë të mbuluara, i vetëmi një drejtorat është që na mungon, do thotë, si udhëhesi drejtoratit në kohë të pasaktuara kanë fjalë. Konkretisht është drejtorati për inspekcionin që e kemi mungesë të kuadrave. Unë mund të them se mungesë kemi që është shumë evidente dhe po ndihet mungesa e ati, do thotë, inspektorin e arsimit. Do thotë që jemi të obliguar pa tjetër që ta kemi edhe atje, edhe pse, edhe për atë mund të them se kam bo kërkes edhe apostafat, do thot, për lejim marjen e pëlqimit për me pranu një inspektor të arsimit, mirë, po gjermë tani nuk kemi ende pëlqim, po shpresoj se shumë shpejt edhe atë do të plëtsojmë. Ndërsa në për drejtoratet të tjera, përgjësisht, po them, kështu, kemi mirë, po kemi nevoj ende edhe për kuadra tjera. Do thotë se ne, për posë aty në 104-ve që thashtë që i kemi, ne i kemi 129, do thotë, të para pam vendet të punë, ekzekutuës i quim ne, do thotë që duhet i kemi 129 ekzekutuës brenda administratës komunale. Sa ka reflektuar edhe vendimi i qeverisë për ndalesën e të punësuarve në kuadrat administratës dhe në institucionet publike? Po, shiko, unë mund të flasë në emën të administratës komunale, do thotë aty, sa ka reflektu, kuptohet. Po, të i kishim kohadrën dhe me sigurisë do të jemi shumë edhe më efikas për posë këtëne rezultateve që i potencova dhe më herët. Mirë, po, po them se, po shpresojmë se në të ardhmen, se unë ju thashtë se për gjdo muaj, gjdo fillim muaj bëj kërkesa tja dhe shpresojmë se do të marim edhe pëlqime tjera që të mund të imbolojmë të gjitha vende dhe të jemi shumë më efikas. Në bazë të statistikave dhe dënave që posedoni,
sa punëtor ose në përqindje kërkohen në bas të nevojeve që të punësohen në kuadrët administratës? Po, shiko, unë arsyetimin kur e bëj komisionit që është në kuadrët të Ministrisë për Shtetit lokal, bëj atë sqarimin, do të që më prioritare për kuadrët, ta zonë shemëll, unë regullisht e potencoj mungesën e inspektorit të arsimit. Që prioritare, se e dim se si e kemi gjendjen edhe në përshkolla në arsim atje, që pa tjetër duhet të ekzistoj dhe të bëj edhe kontrola që i takojnë me legjat tine, do më në përshkolla. Për posa saj, që ende nuk është obligative, mirë po nga 2019 me siguri se dhe djetë obligative edhe revizori intern që quatë, do thotë që edhe atje duhet ta kemi në kuadrë të administratës komunale. Do thotë pa tjetër, unë këtoj si prioritari i cekje që duhet të najapim pëlqimin për pranimin e kemi pas deri terik brenda këti viti, e vetëmja komunë, mos tëmë që në Sërbi kemi qenë që nuk kemi pas arkitekt, mirë po tani veç e kemi plëcu edhe atë venda tje. Kështu që, do thotë, këto janë dy vendet të cilat që pa tjetër duhet të i plëcojme me kuadrat reja. Cilat janë planet për ngritje të efikasitetin në kuadrat administratës? Po, unë shpresoj që me siguri do të kemi edhe pëlqimet e tjera dhe me mbolimin e të gjitha vendeve të punës ati, shpresoj që në të ardhmen të mos ndihet mungesa e asnjë vendit të punës ati dhe efikasitetit të jetë shumë më i lartë se sa që ka qenë edhe brenda këtij viti. Tani kemi një sistem të rritë për cilës o orari në kuadrë të administratës komunale në Preshev, që nuk e kemi patur më herët. Si po funksionon kjo? Nga, po theme kështu nga fillimi i këti viti, do thote kemi futën edhe ne këtë sistemin e hyrjedaljeve në vendet të punës, po kuptohë se efikasiteti është shtuar për ata të cilët nuk i respektojnë dje se pasojnë edhe masa disiplinore, për fatë të keqë, unë që atë nuk du të potencoj, se do më thonë, ku është aj fatë që ne të bisedojmë këto që për ata të cilët që tregojnë efikasitet më të matë të stimulohen, e të mos flasim për ata për me i destimulu, mirë po për fatë të keqë disa prej atyre të cilët nuk i respektojnë, është dashë me marën edhe masa disiplinore, mirë po, me gjitha te, unë mundohem që ta përcjell gjendjen jo vetë, se tash nuk ka mundësione një që ne e kusu e mëte për punëtorët, punësuar aty me i përcjell mirë po përmes udhëheqësve të drejtorateve, kuptohet që ata ti kenë pak mëte për në mbikëqyrje dhe besoj se është në përmisim e sipër, hyrjedaljet kuptohet pa leje, nuk lejohen, janë disa po me arsye. Kuptohet, të gjithë janë familjarë, të gjithë kanë nevoje për t'i kryndo një mirë, po qëlimi është që të mos dilet pa nevoj në për restorante të ndryshme apo ndejat të ndryshme rrugve të me mshetit. Po shpresoj se edhe rrëth kësaj ka përmisime që me sigurisë nuk duhet të jemi të knaqër sepse ka nevoj ende edhe më tepër, mirë po shpresoj se vetë të punësuarët të do të kuptojnë se ata janë të thiru që të qëndrojnë në vendin e punës e jo të dalin jashtë vendeve. Qëfar janë opinionet edhe të qytetarve që frekventojnë zyrët e administratës komunale? Shiko, tash ka prej atyreve që nuk janë të knaqën. Mirë, po një gjatë duhet të kemi të qartë se, shembol për marë konkret, rrethmarrjes e një leje për ndërtim, do thotë në shërbimin e në drejtoratin e urbanizmit, nuk mund të kryet brenda një dite. Vetëm sa për opinion, po të nësaj këtase. Edhe po deshti o dhejsi apo pontori aty nuk mundet sepse janë afatet ligjore. Gjdo gjo me qenë në regullë para një muaj nuk mundet të pajisit një i qytetar me leje ndërtimi. Mirë po tek ne është ajo euforia që në qofë se nuk i bëhet ose qëllimisht ose ndiko negativisht ajo. Mirë po besoni se kjo forma elektronike tani shumë më shpejt raportet mes të shërbimit të katastrit dhe shërbimit të urbanizmit atje janë përmisuar sepse janë barë të disa kompetenca. Do thotë, nuk duhet të presin ata para shërbimit katastrit me javë apo mësteme dhe me mujë, por ajo bërë në formë elektronike prej punëtorve tanë dhe shërbimi kryet shumë shpejse. Edhe shërbimet e tjera, do thotë, po mendoj se forma elektronike i përshpejton shumë proceset apo procedurat e pajisjeve me dokumente. Sa mendoni se është aplikuar edhe sistemi dy gjuhësisë në dokumentet zyrtare? Unë spaku mund t'jo them se duke fillu nga posti e më tje, spaku vendimet të cilat i lëshojune të gjitha, mos them po, mbi 90% i lëshoj në formë të dy gjuhësisë. Është e drejt legjitime dhe atë nuk mund të pengon kur kushiq. Janë disa, kemi pengjesa rrëth kësaj, lëshimit të dokumentacioneve akteve të ndryshme në dëgjosi, përshka këtë mungjesës shërbimit të përkëthimeve. Ne e kemi vetëm një të punësuar, dhe thotë, në kuadrët administratës një përkëthys.
përkthyesën këtë rast e kemi femër, që mundohemi të gjitha aktet të cilat bien si në kuvend, si në këshill komunal, apo edhe në për drejtorate, që kur i qojmë për shpallje, në për gazeta zyrtare, të jenë në dëgjosi. Mirë po, besom nëse me të vërtet edhe ato nuk mund të mërinë krejt, mundësit janë të pakta për që të marëm edhe ndë një pëntor, do thëtë për përkëthime, kemi pas ma heret, mirë po tani nuk e kemi atë pëntor aty, kështu që kemi met me një përkëthys, faktikisht. Por, e thash, do thëtë, ata të cilët dojnë, se unë shumicën e akteve të cilat i bivendimeve, i vedhe dhe veti përkëthej. Do thëtë, mundësien e kemi, tash nuk mund të themi se përna pengon dikush. Ajo, vetëm se mos dëshira e të pënsuarve, apo diska tjetër në pytje dhe mund të thonë se nuk po mund të pajisim. Cile do t'jem prioritetet për administratën komunale për vitin që vjenë, për vitin 2019? Për mua do t'kishtë të qenë prioritare, unë si që thash edhe ma herët, që ne të marim pëlqime edhe për ato vendet e lirat e cilat i kemi. Do t'kishtë qenë shumë i lumëtër, apo më i lumëtër në brenda administratës, sa që t'i plocojmë ato vendet e cilat i kemi të lira. Po, unë mos t'a quaj absurditet, por unë shpresoj se edhe brenda vitit 2019, masi këtë viti kemi pasën 4, po shpresoj që edhe 4 me sigurisë do t'i marim edhe vitin tjetër, që spako të mbolohen, që ato vendet të cilat duhet pa tjetër t'i plotësojmë, me kuadrat të cilat duhet, se për pas këtëve që i potencova që kemi brenda vitit 2019, në veshë në fillim i kemi edhe 2 që nashkojnë në pension. Ndërsa më vonë edhe 2, faktikisht në 2019 edhe 4 pëntorë neve në shkojnë në pension. Për posë bazë qendrës këtu më përshef, si po funksionojnë edhe zyret e vendet në përbasi lokale? Në shumicën e zyreve, jo në shumicën, po në përgjësi mund të them se janë të gjitha shënimet prej librave, om janë të futura në formë elektronike, në formë kompjuterike. Dhe për posë që tash atat që lindi jashtë a komunës tonë, po sa qërështi i kemi raste që po lindi jashtë shteteve, do thot prej shteteve të përendimi që i bin, duhet t'i qesin edhe ato, po është procedurë, me të vërtet është procedurë shpejt, po ndëgjoj tash kove të fundi që ka dalë penges, marja, apo paisja me këto vërtetimet e vendbanimeve të posa lindrëve. Ata të cilë nuk i kanë shtëpit, apo baneset në emër të vetë nuk mund të marrin edhe vendbanimin, por ajo nuk është e jona, ajo mbaret prej shërbimit të punë me të mërënshme, do thëtë policisa që ndërsa, saj përket në momentin e pajisjeve me dokumente, tek në ajo mërënda ditës kryhjën ato. Për atë mund, lirisht mund të themi se gjitha jo është në regull aty dhe kryhjën shumë shpejt. Qëfar është gjenja në komunën e Preshevës? Keni pasë raste evidente se i përket shlyërjes nga lista qytetarëve tonë? Për ata që nuk jetojnë këto? Konkretisht nuk mund të them diçka kështu se pasi nuk i kam të shënime, edhe pse ka ankesa, do thot që shëmon pas një afatit të cilë nuk qëndrojnë këto, ata posa qërështë ata të cilë janë jashtë kuptohet, jashtë shtetit, nga Ministria Punëve të Mbrëmshme, do thot ishlim prej evidencës listave zgjallore, po të vendbanimeve, mirë po konkretisht me përqindjen nuk mund të lasë, nuk i kam ato shënime. Ndërsa si po funksionon sisteme regjistrimit të fëmijëve që janë të lindur në Republikën e Kosovës? Ajo është një problematik në vete, për derisa nuk njihën si shtete Kosova dhe Serbia, ato për fakt keqë nuk mund të regjistrojme, se nuk i njohin enda të dokumentacionit të Republikës Kosovës. Në Republikën e Serbisë, tani për funksionimin administratëve komunale, trumbetohet edhe që të punojnë në sistemet evropiane. Nga takime që keni në trejnime në seminaret të ndryshme, që farë dalon komunën e Preshevës në dalim me komunat e tjere të Serbisë? Dishka e veçantë, nuk di që ka mund të them për pas, se ne i potencojmë këto që i thati ju pak më parë, dhe thotë të regjistrimi i fëmive të cilët janë të lindëve, mirë po arsujetimi të imve, orse dhe thotë ende nuk mund të regjistrojmë ato për pas që lindin, të zonë që mëllë në për qytetet e Serbisë, të ato nga Kosova nuk kemi të drejtë të regjistrojmë. Diçka të veçantë, nuk di që ka mund të them që ka na veçon diçka tjetër, por problematika është e përgjithshme kjo, dhe thotë ato që i mundojnë ato problemet në për komunat tjera, njësoj janë edhe tek ne. Për pos vendeve vakante, plotësimit vendeve të punës me kuadro adekuate në drejtoratet caktume, cilë do tjetë kërkesa imediate për vitin që po vjenë? Unë besoj se për pos kësaj që thatë ju, që i kemi të regullë të në ato kërkesat, problematikat janë të ndryshme.
duhet them, respektimi të gjusis e kemi shembol në gjyqe, në polici, të thot që ne duhet të drejtome vetëm në gjuhën sërbe edhe atë në alfabetin cirilik. Të thot, pse të mos në mundsohet edhe neve, të thot që edhe në gjusi të drejtome në fakt, ne policisë, ministrisë punët në branshme në Preshevi drejtome edhe në dëgjusi, mirë po, ta zonë shemë në Vraj, apo në Beograd, apo atje, do thot duhet edhe atje vetëm në alfabetin cirilik. Kjo është, do thot që një mundësi që pse mos të në mundësohet edhe neve të drejtome edhe në gjuhën amtare. Këto janë të cilat i shtjelojmë të do më në takimet e ndryshme që i kemi me organet kompetente. Kryeshef, faleminderit që ndatë kohë ishit pjesë emisionit këtu në portalin Preshevakom dhe gjitha këto informacione për teleshikuesit tanë, duke uruar që viti 2019 të jetë edhe vit më i mbarë për administratën komunale. Ju faleminderit edhe ju për ftesën që më bët, shpresoj që viti 2019 të na gjejë në një gjendje pak shumë më të mirë se sa që kemi qenë edhe këtë vit. Urojmë. Të nderuar teleshikues, gjatë këtyre minutave me ne në studio ishte kryeshefi administratës komunale në Preshev, zotri Agimi Meri. Ne ju falemnderojmë për vëmendjen, bashkë natën e mirë.